Rendi është i gjatë. Gjithë këta banor të klinës kanë dalë për të pritur një mysafir që nuk u vjen fort shpesh. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj erdhi për ta kërkuar votën edhe për një mandat për Zenon Elezajn për ta qeverisur komunën. Ky fundit i ahoqi një dilemë shefit të partisë. Në lokalin ku do të mbahet tubimi është lëshuar një muzikë që mund të mos jetë për liderin që adhuron muzikën folklorike. Me që takimi përmbahet jashtë, i pari i AK-s ka nevoj për një gjaket më të nxehtë. Me gjithë këtë, ato e zhvesh prap kur ftohet për ta marrë fjallën me një epitet që nuk e gëzon më. I nderuar kryeminister, ish kryeminister, fjalla është për ju për një fjallë rastë. Qetësi pati kur ky filloi të flasë fjalë të mira për qeverisjen në këtë mandat. Vota për ju në këtë rast kryetar edhe vota për aliancën në klinë është një vot për një qëndrueshmëri në zhvillim, për një zhvillim i qëndrueshëm, pa ndërprerje, pa kputje, pa hezitime, por një vazhdim i një historie të suksesit që veç e keni dëshmuar. Suksese kryetari kësaj komune Zenon Elezaj që synon mandatin i dytë po premton edhe në 4-vjeçarin e ardhshëm. Do të punojmë në gjetjen e donatorëve për dhënien e granteve për subvencionimin e bizneseve të vogla. Do të promovojmë pasuritë natyrore e minerale që ka komuna Klinës për një zhvillim ekonomik më të mirë. Prej komunës ku partia e tij qeverisë aktualisht Haradinaj ka për të kërkuar votë edhe në një komunë që synon mandatin e parë. Në Istok po bëhen përgatitjet e fundit për pritjen e tij. Dikush po bën provat e fundit për fjalim, kur aty veç mbërrin ish kryeministri Haradinaj me kandidatin për kryetar të Istogut Beg Berisha. Këtë herë ulëset i kam për ballë simpatizanteve që i ftohti nuk i pengoj të mblidhen goxha në numër të martën. Erën që po fryen në Istok po e ndjen edhe vet Haradinaj. Me temperaturat e ulëta duket se nuk po kanë të lashe policët që nga larkë po e përcjellin respektimin e masave kundër pandemisë. Himni kombëtar paralajmëron fillimin e tubimit. Më pas të praneshme dëgjojnë zotimet e kandidatit për kryetar Beg Berisha. Do të ketë infrastruktur në çdo lokalitet, arsim bashkohor dhe inovativ, shëndetësi me kualitet të lartë. Meq është në vendlindjen e tij, kreju i AK-s nuk ka si të mos e përmendish presidentin Ibrahim Rogova, me të cilin thotë të ketë pasur bashkëpunim të mirë. Punova me te. Në respektim të venit, në respektim të interesave tona. Fjalët e mira nuk i kursen as për njeriu që po garon për herë të parë për të parin e Istogut. Beg Berisha për mbledhën vete, vlera të larta, sparit njeriu. Ani se nuk kanë të drejtë vote, këto fjalë po i dëgjojnë me vëmendje edhe të vegjlit. Me gjitha kohrave,